Në prefekturën e qarkut të Vlorës ka mbritur tashmë edhe raporti i dëmeve të cilat kanë shkaktuar zjarret e verës në rang qarku. Në bashkitë e qarkut të Vlorës së përgjatë verës ka pasur me 10 vatra zjarri, situata më alarmante e viteve të fundit, të cilat kanë djegur shtëpi, bagëti, hektar të pyjeve, por edhe kullotave. Ky raport tashmë ka shkuar për vlerësim, ku do të dali edhe vlera totale monetare e gjitha dëmeve në rang qarku. Sipas të dhënave të siguruara në rang qarku, të ndara sipas bashkive, janë evidentuar këto dëme. Në bashkinë e Vlorës kemi 21 banesa, të cilat kanë pësuar dëmtime nga zjarri. Pjesa më e madhe e tyre janë në fshatra dhe njësi administrative. 21 banesat kanë pësuar dëmtime të pjeshme apo të plota nga zjarret, duke u shkrumbuar totalisht. Gjithashtu në Vlorë kemi 7 mjete, të cilat edhe ato kanë pësuar dëmtime nga zjarri. Përsa i përket hapësirave të kullotave, janë në total 160 hektar me shkure, 278 hektar kullota, 725 rënj ulli, 172 hektar që janë pyje të dëmtuara nga zjarri. Në bashkinë Selenic kemi një banes e cila ka pësuar dëmtime nga zjarri, 513 hektar të djegura me shkure, 1126 hektar të djegura të cilat janë kullota, 1138 rënj ulliri, 1020 janë të djegura drur dhe pen frutore, 750 balla bari, 1 hektar pyll dhe 2 hektar me pisha të shkrumbuara nga flakët. Në bashkinë Imar kemi 3 banesa të djegura, 3 mjete që kanë pësuar dëmtime nga flakët, 135 hektar të djegura me shkure, 1514 hektar me kullota dhe 376 rënj ulli. Në bashkinë Konispol kemi në total 80 hektar shkure të shkrumbuara nga flakët, 20 hektar kullota, 1100 rënj ulliri, 100 dru frutor të djegur, 10 dele të shkrumbuara nga flakët, si dhe 10 koshere me blet të djegura, si dhe 20 balla druri. Bashkia Delvin dhe Finiq janë më të prekura nga zjarret në rang qarku. Më konkretisht, në bashkinë Delvin kemi 18 banesa, një katëshe të prekura nga zjarri, 5 mjete të djegura, 1250 hektar me shkure, 1250 hektar me kullota, 69.965 rënj ulli të djegura, 307 dru frutor, 30 dele, 3 mushka të shkrumbuara nga flakët, si dhe 45 hektar me pyje, si dhe 622 koshere me blet. Në bashkinë Finiq kemi këto dëme, 17 shtëpi një katëshe me dëme nga zjarri, një kish e shkrumbuar nga flakët, një stall bagëtish e djegur, 35.000 rënj ulli të djegur, 4.000 dru frutor, 9 gjell, 320 koshere me blet. Vlen të theksohet se në këto shifra nuk përfshihen vetëm banesat e djegura nga zjarret, por edhe rastet e djegjes së banesave nga shkëndijtë elektrike apo shpërthim të bombulave të gazit. Siç mësohet, raporti i është përcjell tashmë prefekturës së qarkut të Vlorës. Bashkitë në rang qarku kanë nisur punën që krahas evidentimit të këtyre dëmeve të bëjnë të mundur edhe vlerësimin e tyre. Pas vlerësimit, pritet që të dali edhe shifra totale e dëmeve nga zjarri në qarkun e Vlorës.